Në fundin e shekullit të 19 dhe në fillimin e atit të 20, familja Qiriazi u rendit plotësisht në betejën e ashpër për arsimin shqip, kulturën dhe identitetin shqiptar. Ishin kohë të vështira, kur jugu e juglindja e vendit kërcënoheshin nga projektet greke, ndërsa veriu nga ato serbe e malezeze. E gjithë jeta e motrave dhe vëllezërve Qiriazi u ndërtua e tillë, me sakrifica të mëdha, thuajse të pabesueshme, për nga vështirësitë me të cilat ata u përballën. Të rindërtosh jetën e familjes Qiriazi nuk është as pak e lehtë. Ajo është si një pikturë ku shfaqet edhe dielli, drita që ai sjell, por edhe errësira pas së cilës fshihet tragjedia. Qiriazët ishin një familje madhe, që gjenezën e tyre më të hershme e kanë nga fshati Peras në zonën e Gostivishtit në Kolonjë. Familja u zhvendos në disa fshatra, derisa qëndruan përfundimisht në qytetin e Manastirit, që në kohën e Perandorisë Osmane ishte qendër vilajeti. Babai Dimitri dhe nëna Maria kishin 10 fëmijë, mes të cilëve Gjerasim, Gjergj, Parashjevi dhe Sevasti Qiriazi. Dhe familja Qiriazi, prindrit të tyre, gjëja parë që bëjnë, do të shkollojnë fëmijët. Shkolla është përparim. Më thënë, të edukuarit, të shkolluarit të fëmijëve, do të jetë një investim madhor i kësaj familje. Dhe prindrit do zgjedhin Robert Kolegjin. Robert Kolegji është në Perandorinë Osmane, është në Stamboll, është një shkollë e huaj anglosaksone, do të thoja, do të thënë që i takon botës më të përparuar të kohës. Edukimi i tyre dy vajzave, do të thë dy motrave, kanë dhe vlezrit, do të thënë është një simbioze e bukur, që ndoshta në familjet e tjera shqiptare nuk ishte. Djali ishte i parë dhe vajza nuk konsideroj asi numër. Më pas të njëjtin shkollim, ndoqi edhe motra tjetër, Parashjevi Qiriazi. Në ndërkohë dy vëllezrit, Gjerasim dhe Gjergj Qiriazi, kishin përfunduar më herët kolegjin amerikan në Bullgari dhe me kthimin në Shqipëri ishin përfshirë plotësisht në lëvizjen kombëtare. Ne deri më sot dimë që leja për çeljen e shkollës të Vashave është dhënë në emër të Gjerasim Qiriazi. Një konsultimi i fundit i dokumenteve që gjenden në arkivin e Stambollit dhe në një dokument zyrtar shënohet që leja për çeljen e shkollës të Vashave është dhënë në emër të Dimitrit Qiriazit. Që prej 7 marsit të vitit 1887 në Korçë, ishte hapur mësojntoria shqipe, ku mësonin djem e vajzat të dyja besimeve. Disa ndër patriotët MNZ të kohës jepnin mësim në këtë shkollë, e cila u kthye në një strehës ku kultivohej shkrimi, këndimi, gramatika e gjuhës shqipe, por edhe historia, gjeografia e merradh. Është koha e një ndryshimi të madh. Në mësojntorin e Korçës mësojnë bashk dje me vajza, pa dallime fetare dhe klasore. Dhe për t'i dhënë një shtytje edhe më të madhe këtij revolucionit vërtet, 4 vjet më pas, në 1891, hapet një shkollë e dytë, shkolla e Vashave. Lejen për të e merr Dimitër Qiriazi, babai i motrave dhe vëllezërve Qiriazi. Unë kam parasysh për shembull kujtimet e shënuara, por inkonsistë të treguara, të cilat më kanë ardhur në një farë mënyre të gjalla nga një prej ish nxënësve të mësojntores, ishte Aleksandra Ilo. Ajo thoshte që mësuesja Sevastia flinte në një aztek me revolver, me koburë, për të arritur për të mbrojtur godinën në qëse ndodhte diçka nga sulmet e jashtme. Si fillim u pa i qikë si me vështirësi, se ishte vetëm për vajzat dhe vajzat në Shqipëri ishte vështirë në atë kohë të shkonin për shkolla. Por me një punë shumë të madhe të tyre, fillon të bindin nga të gjitha llojet e feve, sa të ere fejet ishin qik dominuse në këto gjëra.
Për fat të keq, ne sot nuk e kemi dokumentin që dëshmon se sa ka qenë saktësisht numri i nxënësve të regjistruar në shkollën e Vashave. Ai dokument është dukur në periudhën e errët të vitit 1914. Megjithatë, njohim disa prej vajzave që u arsimuan në këtë shkollë, siç është Polikseni Luarasi, një veprimtare e njohur e çështjes kombëtare, dhe bashkëshorte e patriotit Kristo Luarasi. Edhe Marigo Pozio, qendistarja e flamurit kombëtar, ul në bankat e kësaj shkolle. Madje sipas dokumenteve, ajo thuhet se ishte nxënësja e 27 që u regjistrua këtu. Pra nga kjo kuptojmë se numri i vajzave që u arsimuan në këtë shkollë nuk ishte i vogël dhe ato nuk vinin vetëm nga Korça e Rrethinat. Sipas dokumentave në Korçën e asaj periudhe, nuk mungonin as njerëz të paguar nga grupe të caktuara antishqiptare për të sulmuar vajzat në rrugë teksa shkonin për në shkollë. Kjo ishte një formë për të detyruar familjet e tyre që të mos i çonin drejt shkollimit në gjuhën shqipe. Për këtë arsye, një pjesë e madhe e vajzave qëndronin në konviktin e shkollës, që konsiderohej më i sigurt. Dhe kjo ndodhte jo vetëm me vajzat që vinin nga qytetet tjera, por edhe me një pjesë të cilat jetonin në qytetin e Korçës. Rasti tillë ka qenë për shembull rasti i nxënësës dhe më pas mësueses të nderuar dhe të shquar për Sefonin Treni, të cilën jati i saj më mirë preferoi të regjistronte në konvikt sesa të ka përzente dy rrugë për të shkuar në shtëpi dhe më pas të nesëm për të shkuar në shkollë. Qiriazët kanë pas nga ana e kishës greke, kanë pasur presion shumë të madh nëpër familjet ortodokse që do i kishëronin dhe nuk do i varrosnin nëpër varrezët e kishës. Një nga provat më bindëse është sepse ata u mallkuan. Petroni Luarasi u mallkua 3 herë dhe pastaj Gjerasim Qeriazi 2 javë mbasi u shkishëruar Petroni Luarasi, u mallkua edhe ai. Për shembull, ka qenë të shumta rastet kur vajzave, të cilat shkonin në shkollë, ju vjeshin kurora me gjëmba në kokë dhe balli i tyre gjakosej, gërvishte dhe dëmtoi, vetëm me arsyeën e vetme që ato të mund të ishin në dorë ato dhe familjet e tyre. Nga mësimi i shkencave të ndryshme në gjuhën shqipe dhe njëkohësisht mësimi i këngëve në gjuhën shqipe. Janë të dhëna e dëshmi të shumta që tregojnë presionin e madh që kishin jo vetëm vajzat, familjet e tyre, por mbi të gjitha drejtuesit dhe mësuesit e kësaj shkolle. Drejtori i saj ishte Gjerasim Qiriazi, ndërsa mësues Sevasti Qiriazi e Thanasina, por jo vetëm. Në këtë shkollë shërbyen si mësimdhënës edhe Grigore Katerina Cilka, vëllai tjetër Gjer Qiriazi, e më pas edhe motra Parashqevi Qiriazi, e po kështu Polikseni Luarasi, Fanka Eftim, Efigjeni Pendavinji e të tjerë. Mbas mbylljes së shkollës mashkullore të Korçës, kjo mbeti e vetmja shkollë në Shqipërinë jugore, ku mund të mësoj shkrim e këndim në gjuhën shqipe. Vajzat e krishtere dhe myslimane mësonin të shkruanin dhe të lexonin në shqip dhe i mësonin edhe vëllezërve të tyre. Shkolla e Vashave ishte kaq moderne saqë më dukej se isha kthyer papritur në Europë. Ishte vështirësi dhe rrezik shumë i madh. Dhe kjo pasqyrohet edhe në përplasjet që kam pasur me klerin shovinist, edhe me agjentët e tyre, edhe me njerëz të paguar, por mbi të gjitha lufta nuk bëhej vetëm thjesht ball për ball, por bëhej edhe fshehtas. Me thënë të drejtën, patën edhe një mbrojtje sepse me që Gjerasimi kishte përkthyer Biblën për kishën protestante dhe ata bashkëpunuan goxha kohë dhe Gjerasimi i Leverdiste ta shpërndante Biblën se ishte në shqip. Protestantët kishin Leverdiste donin të përhapnin fenë tyre, edhe kështu që u bë një bashkëpunim shumë i mirë, i cili i çoi përpara. Themeluesi dhe drejtori i shkollës, Gjerasim Qiriazi, prej herët kishte bashkëpunuar me ungjillorët. Kjo ishte forma e vetme për të patur një mbrojtje përballë presionit të gjithanshëm. Madje,
sipas dokumentave. Ai ka mbajtur shërbesa në gjuhën shqipe në kishat ungjillore në Selanik, manastir e Mtej. Kjo i ndimoi edhe në kohën kur ishin kur u hap shkolla, sepse normalisht duke pas një mbështetje protestante që ishte amerikane, edhe turqit dhe grekët ishin më të kufizuar në veprimet e tyre për t'i dëmtuar dhe për t'i mbyllur shkollën. Një ndërmiq dhe bashkëpunëtorët më të rëndësishëm të Gjerasimit u bë Petro Nini Luarasi, mësuesi nga Luarasi i Kolonjës, që prej vitit 1882 kishte hapur një shkollë të parë shqipe në fshatin Bezhan, një mision që e vijoi edhe në fshatra të tjerë. Ky është një lidhje e fuqishme në aspektin adetar, por ata kaluan pastaj në një lidhje tepër të ngushtë miqësore, e cila së pari u pasqyrua për hapjen e shkollave shqipe, dhe për këtë ka dokumente, ka letra. E dyta ishte në aspektin e shpërndarjes së literaturës, e teta kishin të njëjtën tematikë që trajtonin, edhe në artikujt e ndryshëm, edhe në librat. Dhe mbi të gjitha, ata futën mësimin e gjuhës shqipe në kisha. Në fakt, jeta e Gjerasim Qiriazit, para themelimit të shkollës së Vashave, nuk ishtë qenë as pak e leht. Në 12 nëntor 1884, a i është marë peng nga kaçakët, të cilët në këmbim të lërimit, kërkuan një shpërblim të majmë nga familja Qiriazi. Ishte një shumë që ata nuk mund të paguanin. Kaçakët e mbajtën peng maleve Gjerasimin për mbi 5 muaj, deri në 25 prillin e vitit 1885, kur e liruan. Për gjatë kësaj kohë kur u mbajt peng, ai u sëmur me tuberkuloz. Është e njëjta sëmundje që në 1894, 3 vjet pas hapjes së shkollës së Vashave, kur ishte vetëm 35 vjeçar, i shkaktoi vdekjen. Pas vdekjes së Gjerasim Qiriazit, drejtimin e shkollës së Vashave mori vllai tjetër, Gjergj Qiriazi. Në 1905, ky i fundit u bë pjesë e komitetit të fshehtë të manastirit, së bashku me Bajo e Çerçis Topullin, Fehim Zavalanin, Halit Bërzeshtën, Sefi Vllamasin e mjaft të tjerë. Sigurisht, në 1908 më pas, Qiriazët nuk mund të mungonin në një prej organizimeve më të rëndësishme me karakter kombëtar, Kongresin e Alfabetit në qytetin e manastirit. Normalisht që Qiriazët në këtë ngjarje të rëndësishme kombëtare kanë në të pjesën e kontributit të jashtëzakonshëm të tyre, duke filluar me prezencën e parashivis, duke vazhduar me prezencën e Gjergjit, vllajit të saj, i cili ishte delegat në të kongres, por njëkohësisht dhe pjesë e komisionit të ngushtë që vendosi për miratimin e dy versioneve të alfabetit të gjuhës shqipe. Parashivis Qiriazi shkrua në 1909, atë që njihet si himni i alfabetit, që edhe sot ruhet e këndohet si një krijim me vlerë të jashtëzakonshme, që dëshmon frymën e patriotëve në misionin për mbrojtjen e gjuhës dhe arsimit shqip. Qiriazët ishin pjesë e themelimit të shoqërisë botojnëse letrare në manastir, ku botua përmes shtypshkronjes së ngritur Gazeta Bashkimi i Kombit e një varg veprash të tjera, mes të cilave Abetaria e Parashqevi Qiriazit. Kjo e fundit themeloi edhe një shoqëri kombëtare për gra, të quajtur Ylli i Mëngjesit. Pako më pas, motra tjetër, Sevasti Qiriazi, u njoh dhe u martua me patriotin e njohur, Kristo Dako, një tjetër familje madhe dhe angazhuar në çështjen kombëtare. Në vjeshtën e vitit 1912, presioni për mbylljen e shkollës së Vashave bëhet gjithmonë e më i madh. Lufta ballkanike sapo kishte nisur dhe me shpërbërjen e perandorisë osmane, fqinjet po përpiqeshin se kush të shkëpuste një copë nga territori shqiptar.
Në këto kushte, mbrojtja e shkollës së Vashave mbetej në duart e familjes Qiriazi, patriotëve të tjerë, por edhe të një familje protestantësh amerikan, familjes Kennedy. Phineas dhe Violet Kennedy qëndroi në kratë të Sebasti Qiriazit deri në vitin 1914, kur si pasojë sulmit të ushtrisë dhe andartëve grek, detyrohen të largohen. Shkolla e Vashave mbyllet, ndërsa Sebasti Qiriazi udhëton drejt Shteteve të Bashkuara, ku ndodhej për të përfunduar një master, edhe motra e saj, Parashqevia. Të dyja organizojnë takime të shumta me mërgatën shqiptare. Referate mbante Sevastia, mbante Parashqevia, shoqëroheshin nga amerikanë shumë të dëgjuar në Amerikë qipër kranë, dhe ju hapni dyrët e saloneve të tyre, ku këto mbanin konferencat të ndryshën si për amerikanë dhe për shqiptarë. Një rëndësi e madhe në këto takime të motrave Qiriazi e Kristo Dakos me shqiptarët e Amerikës, jepe i domosdoshmërisë për të mësuar gjuhën shqipe, dhe për ta lehtësuar diçka të tillë, ata realizuan edhe botime të ndryshme. Nuk mund të jesh punëtor i mirë të punosh të jesh i ndërgjeshëm, në qoftë se juve nuk vazhdoni shkollën. Edhe bën një përkthim krista, përkthim anglisht-shqip, për punëtor dhe të gjitha këto konferenca, të gjitha këto revista, pasaj më vonë Parashqivja hapi edhe një revistë në 17 në Ylli Mëngjesit, ishin për studentët, ishin gratis. Në Amerikë. Shiko, nuk janë vetëm në fushën e arsimit, përfshien edhe në politikë. Janë, më thënë, një libër historie i gjallë. Jemi mësuar të lexojmë një libër historie që ka bërë dikush, po këta janë vetë protagonistët e asaj çfarë ndodh. Në fundin e vitit 1917, Sebasti Qiriazi dhe bashorti i saj Kristo Dako themelojnë në Shtetet e Bashkuara Partinë Politike Shqiptare. Përmes saj, ju drejtuan memorandume të shumta fuqive të mëdha, ku kërkohej mbrojtja e tërësisë territoriale të Shqipërisë dhe mbështetet pjesëmarrja e Ismail Qemalit në konferencën e paqes në Paris. Vdekja e dyshimt e Ismail Qemalit në janarin e vitit 1919, në Perugjat Italis, ndryshoi shumë gjëra. Partia politike kombëtare caktoi një delegacion të përbër nga Parashqevi Qiriazi, Nureddin Vlora, Mial Grameno dhe Nikol Ivanaj, të cilët do të paraqiteshin në konferencën e paqes në Paris, që pason të luftën e parë botërore me qëllimin për të mbrojtur territoret shqiptare nga një ndarje ere. Parashqevi Qiriazi, si gruaja e vetme pjesëmarrëse në këtë konferencë, luan një rol thelbësor në takimet e shumta që bën me përfaqësues të vendeve të ndryshme. Ajo ishte një zonjë shumë e përgatitur, me një shkollim cilësor, dhe fliste veç anglishtes, frëngjishtes dhe italishtes, edhe bullgarisht, greqisht e disa gjuhë të tjera. Ka takuar pothuajse të gjithë delegacionet që morën pjesë në konferencën e paqes, duke i rrëfyer problemin e çështjes shqiptare në gjuhët në të cilin ata përdorin apo ata flisnin, duke shfrytzuar pra njohjen me themel të pothuajse 8 ose më shumë gjuhëve tuaja që ajo njihte. Pas përfundimit të konferencës së paqes në Paris, që shmangu edhe me ndërhyrjen e presidentit amerikan Wilson, një coptim tjetër të territorit shqiptar, Sevastia, Parashqevia e Kristo Dako, në 1921-shin, kthehen në Shqipëri. Ata rinisin këtë herë në Tiranë, punën e tyre në forcimin e themeleve të arsimit të brish shqiptar, por jo vetëm. Dhe pas gjithë këtyre organizimeve të jashtëzakonshme dhe në përpjekjeve që ato kanë bërë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kthehen në Shqipëri për të riformësuar apo rithemeluar atë shkollën e famshme të vajzave që kësaj radhe merrte ti parë te një institut i jashtëzakonshëm për femrat shqiptare dhe që quhet Instituti Qirias. Dhe motra Qiriazi së bashku me Kriston do të ngrenë këtë institut. Një institut që
fillimisht pati pak studente, shumë pak, sepse kuptohet edhe familjet, edhe kishin një lloj hezitimi. Unë e thash, kam patur fatin, kem hallën time atje në zonë, dhe kujtoj që tregonte ditën e parë kur ka shkuar në këtë institut, kërkesa që kishte instituti, 6 palëndresa. Për kohë, 6 palëndresa, nga pijamatet, lintat, të robat, të këpuzët, të qorapët, gjëra që sot më na bëjnë dhe për qeshur, normalisht, por për atë kohë ishin gjithë shumë e madhe. Mësimi gjuhët huaja, të qënërit anvisat të mira, edhe mësuset mira. Është viti 1922, kur Instituti Kirjaz hapi dyert në zonën e Kodër Kamzës, me një mbështetje të rëndësishme, edhe nga një mik i afërt i familjes, amerikani Charles Crane. Ai nuk ishte një njeri i zakonshëm, por identifikohej si një ndër financuesit më të mëdhenj të fushatave të presidentit amerikan Wilson. Miqësia me Sevasti Kirjazin, Kristo Dakon, por edhe britaniken Edith Durham, e kthyen Charles Crane në një mbështetës të fortë të shqiptarëve. Unë gjykoj që ato janë pioneret e emancipimit të gruas shqiptare, në gjithë kuptimin e mundshëm, sepse nuk është emancipim se hoqë kostumin kombëtar që vesh në fshat dhe u veshë me kostum civil edhe erdhe në qytet. Jo, nuk e emancipuar. Emancipimi vjen nga brenda. Dhe motra Kirjazi, më mirë se kushdo tjetër, e transmetuan këtë lloj vullneti apo këtë ide. Shkollohu që ti të emancipohesh për brenda. Kristo Dako kishte bërë dy universitete, matematikë në Rumë në Mërani dhe teologji në Berlin, Ohio. Parashevia kishte bërë master në Ohio, Sevastia kishte bërë specializim për sërinë Amerikë, që në vitin 1904. Instituti Kirjaz funksionoi me një numër gjithmonë e më të lartë të nxënësve, deri në vitin 1933, ku për shkak të një reforme të ndërmarrë nga Ministria e Arsimit të kohës, që lejoi funksionimin vetëm të shkollave shtetërore, ajo u mbyll. Kjo u bë në fakt për pjesën e ndalimit të futjes të frymës të silogjeve greke në Shqipërinë e Jugut, por njëkohësisht dhe të pjesës të ngjyrjes në fashistizimin e të rinjve shqiptar përmes ndikimeve që vinin nga italianët të kohë. Ndryshe ishte organizimi i një shkolle shqiptare drejtpërdrejtë të organizuar nga shteti shqiptar. Pas mbylljes së institutit, për vite me radhë motrat Kirjazi i janë përkushtuar studimeve të ndryshme, duke u përqendruar më së shumti tek mbledhja dhe sistemimi i materialeve të jetës së tyre. Kjo do të vijoj deri në periudhën e pushtimit gjerman të Shqipërisë, kur gjërat do të ndryshojnë sërish. Është 15 tetori 1923. Me sa duket, fatkesit e kësaj familje fillojnë që në vitin 1921, kur ndron jetë bashkëshorti Sevastis Kristo Dako, dhe më pas fillojnë pas dy vjetësh internimi i të dy motrave, i fëmijëve të Sevastis, i nuseve të tyre. Pra një, po thuaj se praktikisht e gjithë familja internohen në kambe për qëndrimi. Ato do të arrestohen, do të internohen nga Gjermanët, sepse me sa duket, shtëpia tyre në Kamës, ishte instituti tyre, ishte identifikuar si një qerë dhe ku ndimoheshin, apo kishte mbështetje, po themi, forcat partizane. Të konsideruar si pjesë e rezistencës antifashiste dhe antinaziste, familja u dërguan nga Gjermanët në një kamp për qëndrimi, që ndodhej sipas dokumentave në afërsi të Bajnjicës në Beograd. Aty janë mbajtur në kushte të tmerrshme deri në fundin e nëntorit të vitit 1944, kur pas bombardimeve të forcave aleate mundën të largohen së bashku me shumë të burgosur të tjerë. Pas një kalvari të gjatë, motrat Kirjazi dhe të afërmit e tyre mundën të kthehen sërish në Shqipëri, në shtëpinë e tyre, në Kodër Kamzën e sotme, në fillimin e vitit 1945. Po
Por vuajtjet e motrave Qiriazi nuk përfunduan pas kthimit nga internimi. Përkundrazi, këtu merr formë një dramë e vërtetë në jetën e kësaj familje. Ambienti i shtëpisë të tyre dhe ambienti i Institutit Qirias po përshtate për të bërë kurset e shkollës të partisë që quheshin në atë kohë. Biblioteka e tyre u sekuestrua, u shpërdorua në jashtëzakonisht shumë dokumente. Ato të dy motrat u detyruan që të jetonin në kotecin e pulave që gjendeshin në ambientin e Institutit Qirias dhe shumë pak kohë pas këtij momenti ato u dëbuan dhe nga koteci i pulave ku arritën që jetuan për pak kohë. Për një periudhë të caktuar, familja për të jetuar përshtati si shtëpi, një pjesë e cila përdori më parë për të mbajtur pulat. Por pas vendimit për shtetëzimin e plot të pronës, ato u detyruan të largohen edhe prej aty. Sipas të dhënave, Sevastia e Parashevia u strehuan në shtëpinë e një familje tiranase, të Rukije Tafajt, një zonjë e cila kishte punuar prej kohësh tek Instituti Qirias. Shtetëzimi i pronës ishte vetëm një ran, apo fillesa e tragjedisë së kësaj familje, sepse në krahun tjetër, ato u akuzuan si bashkëpunëtorë të amerikanëve dhe britanikëve. Vari Christodakos u shkatrua, ndërsa djemtë e Sevasti Qiriazit, Aleksandri Inxhinier dhe Gjergji Mjek, në 1946 u arrestuan. Familja e vujti në mënyrën më të tmerrshme, domethënë me një mbyllje totale në vetvete këtu në Tiranë. Kanë mbajt të dy kanë mbajt 3 vjet në qeli dhe me tortura të jashtëzakonshme, pa i nxjerrë në gjykatë. Të themi të drejtën, u dënuan, u persekutuan. Të jesh një grua që të kesh dhënë kaq shumë për vendin tënd, që s'ka të japësh më tepër, nuk mund të japësh më tepër. Se që kanë dhënë ato, nuk mund të japësh më tepër. Në madhështinë e tyre, ata psuan tragjedi të madhe. Baba ishte shumë tip i fortë, kurse Xhaxhaj ka qenë shumë i ndjeshëm, shumë sensibël. Edhe kur e detyroni për këto gjëra, ai nuk duroi dot më dhe pastaj mori vendimin, vari veten në burg. Në shkurt të vitit 1949, 3 vjet pasi ishin arrestuar Gjergji Dako, djali i Sevasti Qiriazit dhe Kristo Dakos, vari veten në burgun e Tiranës. Dokumentet dëshmojnë se asaj nuk ju dha e drejta të merrte trupin e të birit. Në ndërkohë, djali tjetër, Aleksandër Dako, u dënua me 7 vjet burg, e mbytur nga dhimbja. Pak muaj më pas, në gusht të vitit 1949, në moshën 78 vjeçare, Sevasti Qiriazi mbylli syt në një shtëpi të thjesht tiranase. Ka qenë një varrim i vështirë, në fakt, se në atë kohë ishte Tirana jo shumë zhvilluar në ato kohë, ndërsa ne do flasim. Edhe ajo kanë çuar me karrocë, me kal, domethënë deri në Varreza. Në base për një turp kontar, ajo u përsollë për në banesën e fundit vetëm nga dy nuset e djemve të saj, nga motra Parashevi, nga kuzhinierja e shkollës e ish Institutit Qirias, dhe njëkohësisht nga varmisit e varrezave të Tiranës. Është kjo periudha, kur motra tjetër, Parashevi Qiriazi, me plak të shumta në shpirt, dokumentohet të ketë shkatruar, mjaft dokumenta me vlerë historike. Sipas kujtimeve familjare, ato ishin korrespondenca të ndryshme, kryesisht gjatë konferencës së paqes në Paris, me krerët më të lartë të politikës amerikane, por edhe diplomat të vendeve më të rëndësishme për kohën. Parashevia ka pas të një arkiv shumë të madh me letër këmbimet dhe me gjithë ato që ishin shkruar të asaj kohë, dhe i mbante ca klafeja stiqe, je stiku, dhe i mbante poshtë krevatit, s'na i tregonte ne. Në një moment kur u pa gjendja shumë keq që mund të ndodhte në, si të thuash, në mosmarrveshje me qeverinë, ajo i dogjit të tërë.
Pra gjithçka që kishte të bënte praktikisht me aktivitetin që ato kishin të bënin me jashtë kufive të Republikës së Shqipërisë, e gjendur në një presion të jashtëzakonshëm, parashivia në një moshë të kaluar, por shumë e kthjellët në kujtesën dhe në veprimet e saj, duke dashur që të mbrojë pasardhësit e kësaj familje, ajo i zhduku shumë dokumente. Të lëmë për një kohë të gjatë në arrest të plot, autoritetet kujtohen për familjen Qiriazi në fillimin e viteve 60, me afrimin e 50 vjetorit të pavarësisë. Në fakt, ishte një tjetër pinjoll i një familje shumë të rëndësishme patriotike, ai që shpluhurosi vlerat e tyre. Duhet të vinte një periudhë e vonshme në një farë mënyrë, kur intelektuali Skënder Luarasi të botonte në shqip dhe në frëngjisht një monografi për vlerat e motrave Qiriazi dhe njëkohësisht një monografi për figurën e Gjerasim Qiriazit. Skënderi u interesua shumë, ai ishte person që kishte qenë në luftën e Spanjës, edhe aty kishte qenë mik dhe me Meçeun, dhe duke na parë në atë gjendje, domthonë, katanizëm në atë gjendje, ndërhyri në qeveri, ke me Meçeu dhe ta është turp, ta që ne t'i lejmë atë familje që kanë punuar kaq shumë për këtë vend, t'i lejmë në atë gjendje. Skënder Luarasi ishte djali i rilindasit dhe martirit të gjuhës shqipe, Petro Nini Luarasi. Të dyja familjet kishin një lidhje dhe bashkëpunim të hershëm dhe të pandalur në kohë të vështira për çështjen kombëtare. Profesori Skënder Luarasi jo vetëm botoi veprat për Qiriazët, por edhe ndërhyri e shkroi një sër letrash në drejtim të autoriteteve, duke kërkuar vendosje në vend të së vërtetës historike për këtë familje të nderuar. Dhe si përfundim na dhanë një shtëpi. Në vitin 60 na dhanë një shtëpi, aty ke uzina Enver, këto pallatet afër uzinës Enver të vjetër se sot se ekziston më. Më pas, me njohjen e kontributit të vëllezërve dhe motrave Qiriazi nga sistemi totalitar i asaj kohe, di që parashivi Qiriazi thirrej në studiot e Radio Tiranës, që përmes valve të saj në shumë gjuhë të ndryshme të botës, ajo të përshëndeste shqiptarët sipas vendeve ku gjendeshin, në gjuhën e shtetit ku ata gjendeshin. Dëshmohet se shfaqja e fundit publike e parashivi Qiriazit është në vitin 1968, kur ajo merr pjesë në aktivitetin në përkujtim të 60 vjetorit të Kongresit të Alfabetit në Manastir. Si e vetmja delegate mbetur gjallë, ajo mbajti edhe fjalën e rastit. Dy vjet më pas, në dhjetorin e vitit 1970, parashivi Qiriazi mbyll syt. Kristofrashi, njëherë 50 vjetorin e pavarësisë, i ka vënë të 4 të 5 në librin në album, që ishte një gjë. Unë në 82-shin, në rastin që sa vjetorit i bie, kam bajtur një kumtes në Korçë. Pasaj parashivi është të zonë në pension, po e disi i thonë kësa, i themi në rëndë, i thonë edhe ju vdis pa të të dua. Është të rëndë. Ne dhe këto personalitetet të rinjës kombëtare duhet i kemi si një busull dritë dhënëse në çdo ditë, në çdo veprimtari të jetës sonë, jo t'i përdorin vetëm thjesht për rastin ceremoniale, në mënyrë fiktive. Dhe për fat të keq, kjo vazhdo dhe në ditë e sotme. Janë bërë përmirësime, gjithmonë më tepër si pasoj e zhvillimit të shkencës, teknologjisë informacionit, ka përmirësime të dukshëm të drejtim, po është për të ardhur keq, që përsëri vazhdojmë të neglizhohen. Dhe më e keqja se rinia nuk i njeh. Në vitin 1960, motrat Qiriazi u dekoruan me urdhrin e lirisë. Në 1962-shin, me urdhrin për veprimtari patriotike. Dhe në vitin 1987, pas vdekjes, përfshir edhe vëllain Gjerasim Qiriazi si mësues të popullit. Ashtu si që vendosën para arsit e tyre, që në fillimin e shekullit të 20, ashtu gjenden edhe sot, pasuesit e kësaj familje të madhe, të ndarë në qytete e vendet të ndryshme. Një pjesë i përkasin vëllait të madh të Qiriazve, Kostandinit, vajza e të cilit u martua me një tjetër patriot të njohur, Nuçi Naçin.
ata jetojnë sot në Korçë. Pjesa tjetër e familjes jetojnë në Tiranë, por edhe në Shtetet e Bashkuara, ku janë të vendosur pasues të gjerasim e Gjergj Riazit. Pa harruar kursesi, degën që jeton në qytetin e Manastirit, në Maqedoninë e sotme, dhe padyshim Kolonjën, vendin e gjenezës së kësaj familje të madhe.